Gjatë mi vjeqarve në Kosovë është gëshituar kultura vendas e ilire me ato perandorake, romake, bizantine dhe osmane. Dërkaq, vlerat e jashtë zakonshme bartin manuskriptet, librat unikal doshkrimor, të cilët, edhe pse të krijuar pa shpikje së shtypshkronjes nga Gjermani Genial Johannes Gutenberg, kanë vlerat e jashtë zakonshme historike, fetare dhe estetike. Në relacionin e vitit 1621, të cilin Pjetër Budi ja dërgonte kardinalet Gozadino në Itali, ndër të tjera, kështu i përshkruante viset shqiptare. Vendi pastaj është i pleshëm dhe ka me sasi të madhe çdo lloj ushqimesh. Ajrin e ka shumë të butë, prej më të mirit e më të shëndetshmit që mund të gjendet në botë, dhe zakonisht arrihet mosha e 90 vjet dhe 100 vjetëve. Me një fjalë, për brenda e për jashta dhe në të gjithë anët është si një parajs toksore. Nga anët tjetër, edhe kronisti mirënjohër Osman Evlija Qelebi në veprën e ti se ja Hatnamesi me rastin e vizitës në Kosovë në 1660 shkruan se Prishtina kishte 2060 shtëpi dhe se ato ishin të stolisura me avlia, hardhirushi dhe kopshte. Në mesin e tyre dalloje shtëpia e bujarit Alajbeg dhe palati i gjyqit. Qelebi u shkruan me tutje se rushi dhe dardha janë me famë. Prisit e shquar vendas janë miqë të mëdhenjë të të huajve, janë njerës të arsimuar, të cilet begatit e veta falas u afrojnë zotërinve dhe varfanjakve. Kështu që i huaji nuk mund të mbetet në atë vend për asnjë natë e mos të jeti ftuar nga dokush në konak si musafir. Një pjesë e trashëgimisë doshkrimore e Kosovës ruhet sot në Bibliotekën Kombëtare dhe Universitare të Kosovës në Prishtinë. Doshkrimet, domethënë trashëgimia doshkrimore që ruhen Biblioteka Kombëtare dhe Universitare e Kosovës është një trashëgimi që ka mbetë nga periudha osmane në trojet tona. Dhe kjo trashëgimi përbëhet nga dorëshkrimet të ndryshme në fushra, disiplina dhe në gjuhë të ndryshme. Kryesisht janë në tri gjuhët të mëdha orientale islame, ashtu quajtura, në gjuhën arabe, në gjuhën turke të vjetër, apo në gjuhën osmane, dhe në gjuhën perse. Një pjesë më e vogël e dorëshkrimeve që kemi ne në koleksionin e dorëshkrimeve të Bibliotekës Kombëtare dhe Universitare të Kosovës, janë në gjuhën Shqipe me alfabet arab. Vepra e Suzi Qelebiut, një poet prej poetve më të rëndësishëm shqiptar që kanë kriju në gjuhët orientale, dhe është një vepër e pare këti llojit, një vepër epiko-legendare, vepra e Alibej Mihajlollut dhe luftrave të tia, Alibej Mihajlollu Gazavatnamesi, që quhet. Ajo vepër sot ruhet në variantin më të plot, dhe më thonë si kopja më e plot, ruhet në bibliotekën e Akademisë Shkencave në Zagreb, respektivisht në koleksionin e dorëshkrimeve të kësaj akademie. Vlen të përmendet edhe një koleksion shumë i rëndësishëm që është bartur nga Kosova dhe sot ruhet në Bibliotekën Universitare të Beogradit, është fjala për koleksionin e dorëshkrimeve të familjes Imami në Pej, të cilën kjo biblioteka e Beogradit e ka ble, po është një koleksion shumë i rëndësishëm për historinë e Pejës, të Sanxhakut Dugagjinit dhe ma gjërë. Sepse ai koleksion është edhe rezultat
i një kaligrafit që ka qenë nga kjo familje dhe që i cili është tan jetën ka kopju, dhe më thonë ka përshkru vepra të ndryshme në dërshkrim. Me këto dërshkrime ndërlidhen dhe disa veprimtari tjera kulturore. Në bazë të këtyre dërshkrimeve ne mund të shofim edhe ekzistimin e shumë bibliotekave, shumë institucioneve arsimore, edukative të periudës osmane. Dërshkrimi më i vjetër që ruhet në këtë koleksion të dërshkrimeve është i vitit 1327. Është një dërshkrim të cilin e ka sipas një shënimi që është në fund të dërshkrimit, Murat Begu, i biri Adem Pashës, nga Gjakova, e ka ble në Prizren nga një person i quajtur Jusuf Efendi, nga qyteti i Prizrenit, e ka ble për bibliotekën e medreses e ti, të cilën e ka themelu dhe e ka vakufu në Gjakov në vitin 1707. Është një shënim shumë interesant këtu në fund të këtij dërshkrimi, që do ta lexojmë. I shtërejtu hadhe nusatil latife e sherife el musemma bil hidaje fi sherhi lbidaje anjeddi Jusuf Efendi sakin fi beldeti Prizren dhe në el Abdul Fekir, el Ajiz, el Muhtaji la Rahmeti Rabbi el Kadir, Murad e Shehir Bibni Adem Pasha, sakin fi Kasabaj Jakova, min Diari Dugajin. Thot, e kam bler këtë dërshkrim të bukur, nga dora e Jusuf Efendiut, banor i qytetit të Prizrenit, dhe unë jam i varfëri, i përkori, Muradi i njohur si biri i Adem Pashës. Nga qyteza e Gjakovës rreth i Dugagjinit. Ktu është edhe myhyri i tij personal. Këtë dërshkrim pastaj e kanë shfrytzuar shumë pedagog që kanë dhënë mësim në medresen e madhe të Gjakovës. Dhe natyrisht, këtu e kemi në fillim një shënim të mëdërisit të parë të kësaj medreseje, është Uvejs Sefendiju, nga Shkodra, i ardhur në Gjakovë, të cilin Adem Pasha, baba i këti Murat Begut, i cili ma vonë edhe ky, e merë titullin Pashë, e ka sjell si arsimtar i dalluar i asaj periudhe dhe ka ardhur në Gjakov ku tanë jetën ka punu në punë edukative arsimore si pedagog në medresen e madhe të Gjakovës, edhe bit dhe pasarësi tjerë të tij po ashtu kanë qenë njerëz të klasës të klasës intelektuale të Gjakovës. Një pjesë e madhe e tyre janë ndërshkrimet të cilat janë vakufuar nga donator, nga vakuflënës, në bibliotekat të ndryshme. Ne kemi gjetë të nëzomë në një ndërshkrim i cili ruhet në koleksionin e ndërshkrimeve të kryesisë e bashkësisë islame. Kemi gjetë një shënim që është mjaft me rëndësi të përmendet këtu. Humajun Hanmi, e bija e Kahraman Pashës, këtë dërshkrim, që kemi riprodhu faqen e parë dhe këtë shënim, e ka dhuru në bibliotekën e vakfit në Prishtinë. Për shpirt të ndjerës, Yıldız Ayşe Hanmi, e bija Bahtiyar Begut. Bahtiyar Begu ka qenë një pinjoll i familjes Gjinolli, familje kjo e cila ka lënë shumë gjurmë të kulturës materiale dhe shpirtrore. Ne sot në koleksionet e dërshkrimeve, qoftë në Bashkësinë Islame, qoftë në Arkivin e Kosovës, ka mjaft dërshkrime
që tregojnë se pinjoll të familjes të kësaj familje kanë dhuru librat e tyre në për bibliotekat të medreseve apo GTU. Dhe kjo është një, edhe kjo është një dëshmi, dhe më thonë, ky dërshkrim ka qenë pronë e një femne të familjes Kahraman Pashës, familjes e Mahmud Begolve, e cila e ka dhuru për shpirt të Yıldız Ayşe Hanım-it, bijse Bahtiyar Begut. Nga dërshkrimet në gjuhën Shqipe me alfabet arab, do të veçoja autografin e Tahir Efendi Gjakovës, ose Boshnjakut, veprën vehbije, që është autografi, që faktikisht për herë të parë opinioni shkencor e ka në dorë një autografi, deri studimet dhe deri tashme që janë bërë për këtë vepër janë mbështet në kopje të ndryshme të kësaj vepre që ruhen në bibliotekat të ndryshme, kurse ne kemi pas rastin të atakojmë një familje pasardhëse të Tahir Efendijut nga e Bija, familja e doktoralizatricit të ndjerë, ku është rrujt kjo vepër, kjo dërshkrim, gjenerat pas gjenerate, dhe nga ajë mandej kemi marë dhe të dëna me interes për Tahir Efendi Gjakovën, Boshnjakun. Dërshkrimi i Tahir Efendijut është i vitit 1835, është damtu paka shumë, por për ne është një nga dërshkrimet më të çmuara që ruhen në këtë koleksion. Ne kemi pas mundësi të gjejmë edhe veglat të cilat janë përdorë për lidhjen e këtyre dërshkrimeve, dhe ato i kemi në kuadrë të këti koleksioni, ruajmë edhe materiale, dhe më thonë edhe vegla, të cilat i kanë përdorë liberlidhësit tonë, ose mugjellitët më drejtë, dhe një familje, familja Doli nga Gjakova, familja e Hamdi Dolit, ka pas një tradit të ushtrimit të këti profesioni, dhe pikrisht nga pasarsit e kësaj familje, kemi sot një instrument i punuar krejtësisht nga druri që ju ka shërbyu atyre në lidhjen e dërshkrimeve. Për ndryshe, Bajram Jusuf Doli, i ati i Hamdi Dolit, ka qenë një përshkrues i madh i dërshkrimeve, ose ndryshe me thonë një kopjues i madh i këtyre veprave në dërshkrim, dhe këte ka pas edhe si profesion. Dërshkrimet që kemi në këtë koleksion, shpesh herë na ofrojnë informacione më rëndësi edhe për institucionet tjera kulturore, si që bje fjala për bibliotekat, dhe një prej tyre që do të veqoja është ky dërshkrim, të cilin Emin Pash Rotla e ka dhuruar për bibliotekën të cilin e ka themelu si institucion të parë në vete, në Prizren, i vllai Said Pasha, në vitin 1805, dhe e ka vakufuar, e ka legalizuar, pranë gjykatës së shëriatit në Prizren, në vitin 1808. Këtu e kemi një shenim, të cilin e ka shkruar me dorën e tij dhe e ka vërtetuar me mëhyrin e tij personal, Emin Pash Rotla. Dhe ky shenim ka rëndësi të veçantë, falë të cilit ne kemi ardhur edhe te dokumentet tjera që konfirmojnë se biblioteka, që edhe sot qëndron në kuadër të kompleksit përkujtimor të lidhjes shqiptare të Prizrenit, është institucioni i parë, është biblioteka e parë si institucion më vete e ngritur në Prizren nga Said Pash Rotla në vitin 1805. Një person që gjithsesi meriton të veçohet për rolin që ka pasur në ruajtjen e trashëgimisë dorëshkrimore në Kosovë, është Haxhi Hasan Xhija nga Gjakova,
këtë dërshkrim ai e ka kopju vetë me dorën e tij, është një përmbledhje veprash, të cilën e ka përfunduar në vitin 1712. Këtu është shënimi për vakufimin e këtij libri dhe vula e tij personale, myri i tij personal. Është një dërshkrim shumë mirë i ruajtur dhe është karakteristike librlidhja e tij, lidhja e këtij dërshkrimit që përbën një nga dërshkrimet që kanë rëndësi nga ky aspekt, që veçohen prej dërshkrimeve tjera. Lidhja është ruajt shumë mirë, si që përshifet. Kjo në një farë mënyre të regon për rëndësin që i kanë dhonë njerëzit tonë librit, fjallës e shkruar në përgjësi. Për ndryshe, Haxhi Hasan Xhiha është një personalitet i madh i kulturës dërshkrimore në Kosovë. Sot, anë kënd koleksioneve të dërshkrimeve në Kosovë, ruhen dërshkrime të cilat kanë qenë pronë e këti donatorit të madh, duke filluar nga dërshkrimet që janë ruajt në Gjakov, në bibliotekën e Gjakovës, ku edhe i ka vakufuar ky person. Pastaj, me një nismë të cilën e ka bë Hafiz Bajram Agani, me qëllimin më të mirë, për me bë një bibliotekë qëndrore të dërshkrimeve, në kuadrët e kryesisë bashkësisë islame, këto janë sjell nga Gjakova, pjesa më e madhe, jo ky, por dërshkrimet që i ka fal, i ka dhuru, si vakuf, ky person, sot ruhen edhe në bibliotekën qëndrore të dërshkrimeve në kuadrët bashkësisë islame. Një pjesë tjetër e trashëgimisë dërshkrimore e Kosovës ruhet sot edhe në arkivin e Kosovës në Prishtinë, si dhe në institucionet e tjera të rëndësishme gjithandej në për Kosovë. Në arkivin e Kosovës, përveç një fondi relativisht të pasur me dokumente osmane, ruhet edhe një fond i dërshkrimeve me gjuhë bazë arabishten, osmanishten dhe persishten, një fond antikuar që do të thoshim ka vlera të jashtëzakonshme, si nga aspekti historik, si nga aspekti historisë, artit dhe vlerat e tjera, sepse themi kështu nga që tri nga këto dërshkrime janë edhe vepra unikale të cilat pasurojnë kataloget dhe bibliografit të përmasave botërore. Në këtë fond të dërshkrimeve orientale, ruhen 65 kodekse, ose më drejt apo më sakt 96 dërshkrime në gjuhët orientale që e thamë më sipër. Si kurse e potencuam dhe më herët, tri nga këto dërshkrime janë unikale. Njëra prej tyre daton nga viti 1561, është një vepër e gramatikës arabe që ka për autor një prishtinas, i cili në fund të dërshkrimit potencon prej ardhjen e tij dhe tregon se ka shkruar një vepër autoriale. I ka bërë një koment një veprës tjetër në gjuhën arabe nga fusha e sintaksës së arabishtes. Vepra tjetër që konsiderohet unikale është pak më e vonshme, është më e re, por jo më pak e rëndësishme për nga vlera. Është një studim që Myftiu i Prizrenit, ish Myftiu i Prizrenit Rustem Efendi Shporta, në vitin 1925 i bën Kur'anit. Këtë vepër është më rëndësi të thuhet e ka shkruar ky autor shqiptar nga Prizreni në burgjet e Prizrenit dhe Tenishit, që ishte dënuar nga pushteti serb në atë kohë për shkak se kishte prirë popullatës kundër këtij pushteti që po instalohej në 1919 në Prizren dhe gjithandej në për Kosovë. Unikale është edhe një diplom apo një ijazetnamë në gjuhën arabe që është lëshuar në medresen e vushtrisë. Është e vitit 1881. Megjithatë, si unikale, konsiderohen të jenë edhe 40 poezi të Dervish Salihut, një autor shqiptar nga Hasi, nga Lubish dhe Hasi të Prizrenit, i cili llogaritet një nga autorët që ka krijuar në gjuhën Alamiado, në letërsinë Alamiado, dhe me gjithë që për të dihet mjaft dhe ka lënë shumë poezi, poezit që ruhen në arkivin e Kosovës, këto 40 poezi,
17 prej tyre në gjuhën shqipe me alfabet arab dhe të tjerat në gjuhën turke, i konsiderojmë si unikale sepse nga studiosit nuk janë përfshirë në punimet e tyre që kanë bërë fjalë për Dervish Salihun. Përsa i përket shtrirjes kronologjike të këtyre dorëshkrimeve që ruhen në arkivin e Kosovës, ato kapin shekujt 16 deri shekujt 20. Ka nga to që janë në gjuhën arabe, 71 prej tyre janë në gjuhën arabe, 17 janë në gjuhën turke, pastaj ka 2 në gjuhën persishte dhe kështu në persisht, turqisht, turqisht arabisht dhe persisht arabisht. Pa e anashkaluar edhe poezit e Dervish Salihut të cilat i përmendem. Marë në përgjithsi, këto dërshkrime janë të shkruar në letër. Nuk janë të shkruar në ndonjë material të tjetër. Ngjyra e këtyre dërshkrimeve e shkrimeve në këto dërshkrime është mjaft karakteristike. Në anën tjetër, për historianët e artit, janë shumë të rëndësishme, jo vetëm për nga ana kaligrafike, por dhe nga ornamentet, unvanet, arabeskat, librlidhja dhe shënimet të tjera që përmbajnë në margjina këto dërshkrime. Sepse, sikur se dihet, dërshkrimet në të kaluarën kanë qenë edhe si mjet komunikimi nëpërmjet të gjeneratave dhe nëpërmjet të personave që i kanë shfryzuar ato. Ndër veprat dorëshkrim unikale që ruhen në arkivin e Kosovës, sikur se e tham, është edhe dorëshkrimi apo vepra e Pir Muhamedit të birit të Haxhi Aliut nga Prishtina, një autor për të cilin deri vonë nuk është ditur që ka shkruar në gjuhët orientale. Vepra është një komentim i gjuhës arabe, nga sintaksa arabe, të cilin autori Pir Muhamedi e ka bërë në vitin 1659. Dhe kopjimi ne që e kemi është 2 vjet më i vonshëm se sa vetë vepra originale që e ka bërë autori. Megjithatë, shënimet në fund të këtij dorëshkrimi që i ka vurë me dorën e vet pikrisht Pir Muhamedi Aliu, domethënë autori i këtij dorëshkrimi, tregojnë se ai e ka krahasuar këtë dorëshkrim me dorëshkrimin unikal autograf që e ka shkruar vet ai. Këtu shënon se ka bërë krahasimin autori me kopjen e vet dhe këtu ka vënë edhe vulën apo siç thuhet myhyrin autori i këtij dorëshkrimi. Këtu ka edhe një vulë tjetër e që është e kopjuesit Ahmet Mehmeti, është kopjues i këtij dorëshkrimi të kësaj vepre unikale, që nuk gjendet tjetër kund në katalogat e dorëshkrimeve orientale, për masash botërore është fjala, dhe përveç të tjerash është karakteristik ky dorëshkrim, sepse sikurse populli shqiptar, popullata e Prishtinës, edhe ky ka një histori dhe ka disa rropatje, do të thoshim, se si ka arritur deri në ditët tona. Në faqen e këtij dorëshkrimi, në faqen e parë të këtij dorëshkrimi, është një shënim shumë i rëndësishëm, ku theksohet se gjatë luftrave austriako-turke që janë zhvilluar këtu tek ne në Kosovë, popullata e Prishtinës është detyruar që të shpërngulej nga Prishtina dhe shumica prej tyre janë vendosur në Serres dhe në Strumicë. Duke ditur rëndësinë e këtij dorëshkrimi si vepër autoriale e një autorit autograf, një autorit nga Prishtina, dikush nga popullata është kujdesur, është kujtuar në ato ditë të vështira dhe këtë dorëshkrim e ka marrë së bashku me veti për në Serres. Në Serres, ky dorëshkrim do të qëndroj deri në vitin 1844, kur disa tregtarë të vëmendshëm nga Prishtina kishin vizituar këtë qendër tregtare dhe kishin gjetur e kishin parë dorëshkrimin atje. Kishin bërë pagesat e nevojshme dhe duke ditur kushtin të cilin e kishte vurë vet autori i këtij dorëshkrimi, se ky dorëshkim nuk bën të dilte nga Prishtina, nuk bën të shite, të tjetërsohej, të falej, por të rrinte aty ku e kishte lënë autori për medresen e Prishtinës, këta tregtarë të vëmendshëm, të kujdesshëm, të cilët kishin ditur të çmonin vlerat e këtij dorëshkrimi, e kthyen këtë vepër në Prishtinë dhe e lënë vakef për medresen e xhamisë së Prishtinës. Përveç tjera, ky dorëshkrim na tregon se në Prishtinë aso kohë pra kishte edhe një bibliotekë dhe një medrese. Vepra
mban titullin Sharh Rahat al-Qulub, që do me thonë komentim vepra qetësia e zemrës. Kësisoj e ka titulluar Pir Muhamedi i Biri Haxhi Aliut nga Prishtina veprën që e shkroi në vitin 1559. Theksojmë edhe faktin se dorëshkrimi i Sharh Rahat al-Qulubit është kopjuar në kalanë e Mardinit në Diyarbakir, ku kopjuesi i këtij dorëshkrimi Ahmet Mehmedi ishte në shërbimin ushtarak atje. Është më rëndësi po ashtu të përmendim edhe faktin se në faqen e dytë të këtij dorëshkrimi ka një shënim që është vënë që tregon se si shkruhet emri i Prishtinës në gjuhën arabe ose në gjuhën orientale osmane dhe se ku gjendet Prishtina. Këtu thuhet saktësisht se Prishtina është një kasaba e njohur e cila gjendet afër tyrbes së Sultan Muradit të parë. Një shënim i sakt që tregon për ata se nuk e dinë se ku gjendej, nuk e dinë se ku gjendej Prishtina. Kur jemi te dorëshkrimi Sharh Rahat al-Qulub e autorit Pir Muhamet Aliut, Prishtinasit, po e theksojmë, duhet të themi edhe një gjë. Në vakeflim që e ka lënë vakef ky autor këtë dorëshkrim, si dëshmitar të çështjes se vakefit, përmendet edhe një dietar shumë i njohur, Levhiu, që është i vëllai Nuhiut, për të cilët Sami Frashëri jep ca shënime, por më tepër nuk dihet. Prandaj ngelet detyrë studiuesve që përveç se të merren me autorin e këtij dorëshkrimi, kësaj vepre unikale, Pir Mehmet Aliun, të merren edhe me këta dy dëshmitar, me këta dy dietar, të cilët sigurisht se kanë qenë personalitete të çmuara për kohën për të cilën po flasim. Në fund të dorëshkrimit ka edhe një shënim tjetër që thot: Qad qabiltu hadhihi nuskhati bi nuskhati allati sawwatuha awwalan fi shahri Rabi' al-akhir min shahri sana 69 wa 900 fi kasabai Prishtina Hamiyatan. An al-faqir hadha al-kitab al-mu'allif hadha al-kitab Muhammad bin Pir Ali. Që do me thonë, se unë e kam krahasuar këtë kopje të këtij dorëshkrimit me kopjen time originale. Dhe kjo ka ndodhur në vitin 969, që i bjerë në vitin 1561, në kasaban e Prishtinës, në qytetin e Prishtinës. Dhe unë i nënshkruari jem autori kësaj vepre, i këtij dorëshkrimi, Pir Muhamet Aliu. Edhe këtu një shënim tjetër është se thot numri i faqeve të këtij dorëshkrimi është në këtë kopje të këtij dorëshkrimi është 156 faqe. Një vepër tjetër dorëshkrim që ruhet në këtë fond antikuar dhe me vlerë në arkivin e Kosovës është edhe enciklopedia e Ibrahim Haki Erzurumit, siç njihet në literaturë. Është një vepër e njohur gjithandaj botës, por e kemi përzgjedhur për ta prezantuar për shkak të disa karakteristikave që kemi menduar se janë më rëndësi. E para sepse kjo vepër ka një numër të konsiderueshëm të ilustrimeve, të cilat sigurisht për historianët e artit janë me interes. Është enciklopedi nga fushat të ndryshme, nga gjeografia, shkencat natyrore, si kundër që edhe autori i këtij vepre, Ibrahim Haki Erzurumi, është jashtëzakonisht i njohur në literaturë. Ilustrimet që ka bërë kopjuesi janë me të vërtet interesante dhe janë punuar me një përpikri dhe në mënyrë artistike. Kjo trashëgimi e jashtëzakonshme dorëshkrimore e Kosovës dëshmon për nivelin e lartë intelektual të pararendësve tanë, të cilët kishin themeluar biblioteka private dhe publike disa shekuj para se ne ta themelonim me 1982 Bibliotekën Kombëtare dhe Universitare të Kosovës.